Unë duhet të cek disa gjëra në dhe rastin, është që le për dëshiruar janë pjesa rroga, pra pjesa ana ekonomike është një në arsyet kryesore që duhet ta pranojmë me plot gojen. Rrogat, punësimi familjarëve, në qovë se një punojës policie, një oficer policie, me një rrogë prej 600 eurosh, gruan e ka pa pun, ka dhe 2-3 kalamaj, pra mënyra e jetesës i përshqisohet maksimum. Banesë. Po. Si janë pa banesë a jetojnë me qera, në kushet shumë fështira ekonomike. Bonuset për shërbimet, pra suplemente që duhet të japin polici shtetit për shërbime që kryen suplemente dhe si dhe bonuset si për shkallës hierarkis. Pra, kushdo që punon dhe shërben shtetit shqiptar, ai duhet të shpërblehet. Detyr tjetër është siguracioni i jetës, jo siguracione të thjeshta, si që siguracion. Nuk po të jetë një punonjës policie dhe një siguracion si kur kemi një siguracion makinet. Pra, duhet kemi siguracione suplementare për jetën, sepse një punonjës policie mund të humbin jetën në kryrën e detyres. Dhe kush e garanton, me qëfar si kunime shmullohet, familjarët e ti në rrasë se një punonjës policie humbet jetën. Edhe detyr tjetër e policie, me cila është, edukimi periodik në distanci këtu në punonjës e policie. Nuk është të thënë që ti të mbarosh një shkollë dhe pastaj të duket vetja sikur bëre shef i madh në polici. Jo. E gjitha kjo duhet vazhduar me edukimin periodik në akademisë të policisë.